Pre nga filluazëra se Dancing with the Stars do të kishte sezonin e tij të dytë, emrat e konkurrentëve nuk i kanë shpëtuar dot syrit të mediave roz. Ka qenë kryefjala portali që shpesh ka zbuluar emrat që do të vallëzojnë në pistën e kërcimit këtë vit dhe sërish kemi të reja. Konkurrentja e parë e spektaklit do të jetë një bjonde as pak e panjohur për publikun dhe pa ju mbajtur më tepër pezull, po ju themi se bëhet fjalë për Ina Kolçakun. Sukses e saj nisi pas përputhen dhe me sa duke do t'jenë në moderimin e Bora Zemanit për një tjetër sukses.